Kreu i spak paralajmëron, 80% të rasteve që kemi notor nuk e din se janë nën hetim, në lup dhe zyrtar të lartë. Kreu i SPAK Arben Kraja deklaroi në Komisionin për Integrimin Europian se 80% e rasteve që prokurorët e prokurorisë posaçme kanë në dorë nuk janë në dieni se po hetohen. Kraja deklaroi se gjatë vitit 2021 dhe në fillim të vitit 2022 vijojnë hetimet për persona me funksione të larta shtetërore. Megjithatë nuk pranoi të jap emra konkret. Kjo është e shkruar në ligj, unë do të respekto ligjin që keni miratuar ju. Ne i jemi referuar gjithmonë zbatimit të rekomandimeve për vitin 2021. Rekomandimet janë dhënë në 8 orë dhe 10 orë për fushën e prokurorisë kundër korrupsionit. Gjatë vitit 2021 dhe fillimit të këtij viti janë kryer hetime dhe po hetohen persona me funksione të larta shtetërore. SPAK ka në funksionin e saj zbatimin e rekomandimeve. Po të referohemi më saktësisht me rekomandime thuhet se duhen garantuar zbatimi i ligjit. Jemi munduar të kryejmë sa më shumë hetime. Kemi bashkëpunuar me struktura ligjzbatuese brenda vendit. Koncepti i hetimit proaktiv nuk është vetëm fillimi i hetimit, kryesisht, por që të hetosh pa e ditur tjetrin që po hetohet. 80% e rasteve që kemi në dorë janë hetime proaktive. Në mënyrë të detajuar, unë i kam dhënë shifrat, janë dërguar për gjykim 11 procedime penale. SPAK dhe prokuroria e hetimit janë të përkushtuara për të hetuar çdo rast, tha Kraja.